Në zonën e Shllakut për besimtarët katolik, por në mënyrë të veçantë për të rinjtë, ka qenë një ditë e veçantë. 20 të rinj janë krezmuar nga arkipeshi videoqezës Shkodër-Pult, Monsenjor Angelo Masafra. Gjatë fjalës së tij në meshën e shenjtë në fshatin Ugbibaj dhe në Shllak, Masafra ka përcjellë mesazhe të rëndësishme për të rinjtë, por jo vetëm, edhe për të gjithë brezat. Shoftë lagu, një fëmijë shanënën, pas shaljes, ati fëmijë a ishte dhe të le, a ishte i kënaqë o ishte të shtuar. Me do se këmto se ka gabuar, atërë, nëse gabimi, që pa ishte të ndërgjegja, që sotin në kardenë, ura kemi lindur, që na thotë, atë, kjo ishte e mira, kjo ishte keqa, mos e bërë. Kure ne bëjmë të mire, që të dojtë të mire, ke bërë një shërbim, ke në shkollë, ke kaluar mirë, ke studuar, ke bërë ke ndihmuar një të afër, ke ndihmuar një person, që të dojtë të ndihmë. Kure ti ndihmon të këndë, për nda vetës të gjonë një kaqësi të madhe. Pse? Sepse ke qenë i dobishëm o e dobishme. Atëre, ose të ngushtë të ka ofendua e ti e farë. Atëre, kështë gëzimi i jetës sonë. Paqja, harmonia, solidariteti mes brezave dhe njëri tjetrit kanë qënë kryefjale predikimit të arkipeshit Masafra, ndërkohë që e prezent ka qënë edhe famulltari zonës së Shllakut, Dom Gjovalin Simoni.